Zbulimi i neutrineve, zbulimi që ndryshoi perceptimin e botës që ne njohim. Më ndihi me kujdes, sepse është vërtet interesante. Për para se të filloj dita, për para se të fillojmë punë, unë sa po e piva kafen, shpresoj që edhe ju ta keni pirë kafen, uroj një ditë bukur, por dëgjojeni me vëmendje këtë histori që do t'i tregoj, sepse është vërtet kurioze. Dhe është një nga historitë që më ka mbetur këtu dhe jam pa fjalë për një histori të tillë sepse bëhet fjalë për vetë ekzistencën e njerëzit, pra për botën që na rrethon. Është tepër komplekse, por do mundojmë që të jemi qartë. Në vitin 2012 bëra një intervistë, që e bëra ishte e profesor doktor Matteo Martini. Është profesor fizike, është docent në Universitetin Marconi këtu në Rom dhe njëkohësisht është edhe shkencëtar në laboratorin e fizikës kuantike të shtetit italian dhe në Frascati. Dhe njëkohësisht punon në Amerikë, në CERN gjithandej. Është mjaft i zoti, është i ri, më i ri se unë, po është mjaft i zoti. Dhe më ka bërë përshtypje ajo që më ka treguar në vitin 2012. U bëm miq bashk dhe pasi bëra një intervistë me të, e kam thënë njërë këtë, por dua ta përsëris edhe njërë, shpresoj që dikush nga ju ta mbaj mend, kur i bëra intervistën për sa i përket jetës jashtëkohësore, sepse flisnim për udhëtimet në kohë. Dhe i thash, ju si mendoni profesor, tash a ekziston tash jeta jashtëkohësore? Më pa dhe më tha, prit. Fikë telekamerën. E fika telekamerën dhe ju afroi, thash, pse the fikë telekamerën? Sepse do të tregoj një diçka, thash, shumë të rëndësishme. Shkenca tha, nuk ka një version përfundimtar që të na thotë që ekzistojnë qenit jashtëkohësore. Ka shumë aludime, pra vetë materia dhe vetë shkenca na mëson edhe në forma të tjera që ne shumë gjëra nuk i kuptojmë. Por ne derisa nuk e konstatojmë diçka, nuk mund të themi që ekziston. Unë mbeta pa fjalë. Dhe u bëm miq vetëm nga një fjali që i thash. Unë mbeta dhe i thash, profesor, thash, ky është gabim. Është gabimi më i madh që mund të bëj njerëzimi, thash. Pse më tha mua, po më shifte? Sepse zhvillimi i njerëzimit, thash, është bërë në tre faza: imagjinat, projekt dhe studim, pra zbatim. Në qoftë se ti, thash, më ndërpret imagjinatën, atëherë, thash, më ke ndërprer çdo gjë dhe nuk mund të eci përpara. Nuk mund të gjej unë forcën që të zbuloj diçka, sepse do e zbuloj me imagjinat. Të gjitha kanë bërë kështu në këtë forum. Dhe pastaj thash të veproj, të bëj projektin që pastaj disa prova të projektit mund të më bëjnë thash që mund të gjej formulën e dur, ose atë që kam menduar të asaj ide. Më pa tha, ke shumë të drejta, por tha, që është bërë, është ndërtuar bota, tha, nuk e kam bërë unë, tha. Dhe unë tha, në qofë se do them diçka, tha, ndryshe nga jo që unë tha, jam, pra të profilit që unë bajta, atëre tha, pa dushim, do të më zhdukin, tha, nga puna që kam, sepse kështu është formuar. Pra të mbani mend që ky është thelbi i bisedës që po bëjmë tani, thelbi i ekzistencës së njerëzit. Ndihmëni, thash, me kujdes, sepse është vërtet kurioze. Ai më tregoi pas disa kohësh që u bëm miq, thash, kemi ngrën dreka bashk, pirë edhe tjerë e tjerë, dhe njerë po pinim një çokolate, mbaj mend si tani, dhe më kam mbetur në fytë ajo çokolata, se ishte çokolat lëng, me një fjalë e ngrot, ishte dimër. Dhe më tha, në vitin 2011 kishin shkuar në CERN, dhe do bëni një eksperiment. U thanë që eksperimenti do kryej në një moment kur ata do shkoni në Grand Sasso, pra një tjetër laborator që gjendet në Itali. Kështu që ata u nisën nga CERN-i dhe shkuan në Grand Sasso për të pritur që kur t'i lajmëronin nga CERN-i, t'u thoshin që tani do lëshojmë këtë materien. Materia me vogël që ata kishin zbuluar deri në atë moment quhej materia infinitesimale, pra materia me vogël, nuk i kishin vënë emër deri në atë moment. Tani ç'ndodhi? Ata umblodhën të gjithë aty, bën një mbledhje dhe shkuan përpara aty, është në një forum, si ju a them unë, në një forum si me pik, kështu është ajo, dhe ka një provës në maj dhe ata u gjendën rreth e rreth duke folur për këtë.
dhe brenda saj, pra brenda saj provëze, ishte ajo materie, pra neutrinët, ose neutrini. Ok? Kështu quhet kjo materie, neutrini. Atëre, këta duke ndëjtur aty rrethërreth, thanë, flisnin se si dhe kur do t'i dërgonin këto grimca drejt Grand Sasso, në laboratorin tjetër, që gjendet 4 apo 5 orë, ndoshta dhe 6 orë larg nga CERN-i, dhe këta duhet të niseshin atë ditë, pra mbas dite. Dhe këta u nisën. U nisën, shkuan, arritën aty për një brënda, me një fjalë brënda ditës, dhe ditë të nesërmen, që mos gaboj se nuk e mbaj mend mirë, shkuan në të pinin kafe. Pasi pin kafe, se këtë mbaj mend, pasi pin kafe, shkuan në laborator, aty ku do prisnin, sepse ditën tjetër, jo atë ditë, po ditën tjetër, pra pas dy ditësh, do qëllonin këto grincat që të vinin drejt laboratorit. Por do i menin në telefon, fillimisht do thoshin, shiko, tani po qojmë grincat. Vetëm se kishte një problem. Ata nuk ishin akoma filluar që të tërgonin grimcat nga CERN-i. Dhe shkencëtarët aty në Grand Sasso vurën re diçka të çuditshme. Grimcat kishin ardhur vetë. Kishin ardhur vetë dhe ishin në një provës, aty në atë provës që duhet të ishin, që do i qëllonin nga CERN-i. Dhe kishin ardhur në Grand Sasso. Kishin ardhur vetë, grimcat. Mbetën të gjithë pa fjalë dhe bërën teste të shumta, sepse nga CERN-i u thoshin nuk është e mundur që të kenë ardhur, sepse nuk i kemi qelluar, nuk i kemi shtyrë këto grimca që të vinë aty. Nuk mund të jetë normale kjo gjë. Dhe u ngritën që të gjithë shkencëtarët aty, 23 vetë, dhe shkuan në Grand Sasso. U mblodhën të gjithë aty dhe panë që grimcat ishte vërtet kishin ardhur aty. Çfarë do të thotë kjo? Kjo është tej logjikës njerëzore, tej asaj që ne mendojmë që të kuptojmë botën dhe kemi kuptuar botën. Kalon tej çdo imagjinate dhe tej asaj që ne kemi menduar dhe mendojmë që njohim. Tani po ja u tregoj. Atëre, ne njohim atomet, njohim se si forcën e natyrës, forcën gravitacionale, njohim disa teknika, por ne nuk dim se si prodhohen shpesh këto, dim deri një farmace se si prodhohen, si prodhohet forca, si funksionon e tjerë. Por materia duket sikur fshihet, sikur ka diçka tej mase madhështore atje pas saj, që bën që ti të mos ta kuptosh kur. Në fakt, nga ai moment kur u zbulua neutrinet, u zbulua që njeriu jeton në dimensione. Pra gjithë materia është e formuar në dimensione që kemi thënë disa herë. Dhe me pak fjalë, këto grimca janë më të vogla se atomet dhe janë më të zgjuara. Do thoni ju si është e mundur? Po, sepse nga momenti thash që ata menduan, pra shkencëtarët, që këto grimca duhej që të ishin në atë vend atje, pra në Grand Sasso, nga i moment ato shkuan vetë. Pra ata vurën re që nuk mund të shohin, sepse nuk kemi makineri dhe nuk kemi një teknologji ka që të zhvillua që të mund të shosh në qofë se kanë një inteligencë, një trua, po, por kjo edhe si kur mos të shosh, si shtosht edhe profesori, që nuk mund të themi, thot publikisht, është normal, thot, që kanë një tru, po ne nuk mund të zbulim do të kur, sepse është tepër vogël si materie, për momentin ne nuk kemi një teknologji të tillë që ta zbulojmë. Megjithatë, ajo vepron në varësi të dëshirave të tua, ose qoftë të mira apo të këqija ato, kujdes, qoftë dëshira të mira, qoftë dëshira të këqija, ajo materie vepron në këtë formë. Dhe është materie më e vogël, po thosha. Kështu që ne nuk e njohim këtë materie, pra neutrinët, nëse veprojnë në trurin e njeriut, nëse veprojnë në atmosferë dhe si veprojnë, etj. Etj. Njohim shumë pak të saj, dhe thash që kjo rrëzoi të gjithë atë që ne kishim mësuar deri në vitin 2011, që duke thënë që ne njohim atomet, njohim materin, njohim çdo gjë. Është një bisedë dhe një argument tepër kompleks, por shpresoj që të keni kuptuar diçka, do të dëshiroja një komentin tuaj, sepse
këto janë, thash, është pak e vështirë, por duhet kuptuar, sepse është sensi jetës. Dhe në qoftë se, për shembull, do thotë njëri, po pse duhet ta kuptojmë? Për shembull, kjo materie, në qoftë se do bazohemi në ato që thonë tek libri The Secret, ose disa mendimtarë që thonë që ti, në qoftë se dëshiron një gjë, ajo realizohet, mund të jetë kjo një pjesë e materies që ti sa më shumë do diçka, aq më tepër kjo realizohet, sepse kjo ndoshta është materia që ndihmon perceptimin e njeriu të ndërgjegjen, ndihmon në rrjetin shoqëror që ka, në njerëzit që ka dhe në gjithë botën rreth ti, që ajo gjë të realizohet. Mund të jetë kjo. Ne nuk e dim, ndaj thash që pse mos të njohim të vërtetat e ose shpikjet e reja që po revolucionojnë botën. Do dëshiroja që të lini një komentit tuaj, çfarë mendimi keni për këtë zbulim të madh, dhe do dëshiroja që t'i shpërndani këto video, dhe njëkohësisht ata që nuk i kanë parë, që nuk janë lidhur me këtë faqe, do dëshiroja që të bëni një klik këtu. Nuk ju kushton asgjë. Juve informojeni, sepse ju vinë notifikimet që për çdo video që publikoj, dhe duke diskutuar së bashku, njohim gjëra të reja. Dhe i keni, unë jam vetëm një shkëndij, le të themi, sepse dua të luaj rolin e një shkëndije, një shkëndij për zbulimin e një studimi alternativ. Shpresoj të jeni mirë, kalofshi një ditë bukur, dhe mos harroni të klikoni këtu dhe të bëheni pjesë e kësaj faqe. Ditën e mirë.